Tematika Antikiteti, mësimi 5-2. Analiza veprës Medea. Tragedia Medea ju paraqit publiku të Athinës për herë të parë në vitin 431 para erës sonë, në të njëjtin vit kur filloi lufta e Peloponezit midis Athinës dhe Spartës. Në konkurset për shfaqje teatrore të atij viti, vepra u vlerësua vetëm me çmimin e tretë, pasi publiku i Athinës e priti ftohtë dhe i kritikuan ndryshimet që Euripidi i kishte bërë mitit. Cili është subjekti i veprës dhe si është ndërtuar ajo nga ana kompozicionale? Medea është një nga tragjedit më të bukura dhe më të fuqishme të Euripidit. Subjektin Euripidi e mori nga cikli i legjendave mbi Argonautët, 50 heronjë të famshëm që me varkën e tyre Argo, të drejtuar nga Jasoni, nisen për të gjetur lëkurën e dashit të artë në Kolkit, të cilën Jasoni arrin të marrë vetëm në përmjet ndimës së Medeas, vajzës së sundimtarit të Kolkidës, e cila bie në dashurime të. Pas shumë aventurash, Jasoni dhe Medea, të martuar dhe me dy fëmijë, vendosen në Korint. Pas disa kohësh, Jasoni e brektis Medean dhe fëmijët që kishte me të dhe martohet me vajzën e mbretit të Korintit, Kreuzën. Tragjedia e Euripidit nis atëherë kur Medea, e brektisur nga i shoqi, vendos të akmerret në mënyrë të tmerrshme kundrejt atij që e mashtroi, e tradhtoi, e çnderoi dhe më pas e brektisi. Tragjedia është ndarë në 5 akte. Akti i parë dhe i katërt kanë nga 2 skena, akti i dytë dhe i tretë kanë nga 3 skena, dhe akti i pestë ka 5 skena. Tragjedisë i paraprim prologu. Prologu përbëhet nga 2 pjesë. Në pjesën e parë, mëndesha e Medeas informon shikuesit dhe lexuesit e dramës për fatin e mirueshëm të zonjës së saj të braktisur nga i shoqi Jasoni, i cili është duke u përgatitur të martohet me Kreuzën, princeshën e Korintit. Ndërsa në pjesën e dytë, pedagogu, duke dialoguar me mëndeshën, rrëfen se mbreti Kreont ka vendosur ta dëbojë nga tokat e Korintit të huaja nga Kolkida dhe fëmijët e saj. Pro ode, kështu quhet pjesa hyrëse e tragjedisë greke. Ajo fillon me një këngë të korit. Në sfond dëgjohet zëri Medeas që nga brenda shtëpis i thërret vdekjes ta marrë atë dhe fëmijët. Në një moment tjetër ajo i uron vdekjen Jasonit, burrit të saj tradhtar dhe fëmijëve të tij. Mëndesha përpiqet se si ti mbroj fëmijët nga zemërimi i tmerrshëm i së ëmës. Në skenën e dytë jepen në fakt disa dialog lirik midis korit dhe mëndeshës. Medea vajton fatin e saj se familja po i shkon drejt shkatërimit. Mëndesha përpiqet t'i kthej mendjen Medeas të mos vetvritet. Atëherë Medea i drejton hyjnive një lutje të zezë, duke dëshëruar me tërë fuqitë e saj shkatërimin e Jasonit dhe të nusës së tij të re. O Zeus i madh, temide nderuar, shihni se ç'po heq, që kur mora burr një të mallkuar me cilin bashk bëm gjëm të madhe. I pafsha të dy, këtë e të shoqen, hi pluhur të bëhen, bashk me palatet, se këta të parët, me guxim të madh nisën kundër meje nga padrejtësirat. O atë, o qytet që ju lash e ika krejt pa pik turpi, pasi më përpara vrava, tim vëlla. Mendesha dhe kori përpiqen përsëri të ndërhyjnë për të ndihmuar Medean që të heqë nga mendja këto dëshira të saj vrastare. Episodi i parë, akti i dytë me 3 skena. Medea del të flasë përpara grave korintiane. Ajo ngre zërin kundër pozitës së vështirë në cilën ndodhej gruaja greke, dhe pas kësaj përshkruan gjendjen e mirëruar në cilën ndodhej edhe vetë. Por, pa u treguar e dorëzuar, përkundrazi, duke deklaruar se do të hakmerret. Gratë e Korintit, nëpërmjet zërit të korit, shprehin që kanë një simpati të dukshme, ato nuk habiten, madje e mirë kuptojnë Medean.
Në skenën e dytë ndërhyn mbreti Kreont, i cili urdhëron Medean të largohet me një herë nga vendi së bashku me fëmijët e Jasonit, por Medea, duke përdorur inteligjencën dhe pavendosmërinë e mbretit, duke u shtir gjithashtu si dëshamirëse ndaj tij, arrin të fitoj edhe një ditë kohë, një kohë të shkurtër, por të mjaftueshme për të vënë në jetë planin e saj të hakmarrjes. Në skenën e tretë, Kori, në një këngë të shkurtër tregohet i mëshirshëm me fatkeqësitë e Medeas, e cila merr fjalën duke i shpalosur natyrën e vet heroike e të pamëshirshme ndaj atij që dikur shumë e donte, por që tashmë e urrente me gjithë shpirt. Nëpërmjet strofave dhe antistrofave, Kori na paralajmëron pasojat fatale të këtyre veprimeve që do të lënë një honën e tyre në tërë shoqërinë greke. Ja si shprehet kjo në vargjet e shkëputura nga skena e tretë. Iku drejtësia, çdo gjë u përmbys, mendja e njeriu të shplot dredhi, dhe drejtë e hynive edhe kjo u zhduk, mendimi për gruan ka për të ndryshuar, femra dëmbullohet me lavë dhe të madhe, deri pas kësaj do ta shoqëroj, zoti mbetet më ndo një nami keq. Humbi çdo respekt për besën, edhe nga Greqia e madhe, iku turpi, iku lart, ner, lart fluturoj. Në episodin e dytë, Jasoni vjen të takoj ish gruan e ti. Medea shfryn të gjithë inatin e saj. Të dy ish bashkëshortët shkëmbejnë akuza kundrejt njëri tjetrit. Arsyet e Jasonit janë të vlefshme vetëm përballë ligjeve të ngushta të pashkruara. Në ndërhyrjen e dytë, Kori i bën thirrje Afroditës, perëndeshës së dashurisë, që ajo të mos dërgojë dashuritë të tepruar, por me mas e lehtësitë e njerëzit, sepse dashuria e tepruar mund të shpjerë në marrëzi ose tragjedi. Gjithashtu, gratë e Korintit luten që të mos jenë kurrë të privuara nga dheu i tyre. Në episodin e tretë, Medea merr premtimin e mikpritjes nga Egjeu, mbreti i Athinës, më pas ajo i zbulon Korit planet e saj vrestar. Dy strofat dhe dy antistrofat e Korit përbëjnë një këngë e cila ndan nga ana kompozicionale dy episodet. Në strofë, Kori argumenton rreth vesit të keq të tradhtisë, kurse në antistrofë, Kori pohon se Medea, që ka humbur gjithçka, është viktimë emblematike e shpërbërjes së vlerave më të forta që mbështetnin dikur rendin, ekuilibrin dhe harmoninë sociale greke, turpi dhe respektimi i betimit të dhënë. Në episodin e 4, Medea shtiret si kur bje në ujdi me Jasonin dhe si kur pajtohen për të bërë realitet planin e saj të akmarjes. Në përmjet fëmijeve, ajo i qonë dhurata. Nusë së re të Jasonit në shenjë paqe e urimi. I tërgon një fustan të holë dhe një kuror të ardhë. Ndërsa Jasoni, i verbuar prej nacizizmit të vetë, e le vetën të rëshjas në kurthin e mashtrimin. Në këngën e 4, Kori vajton fëmijët e vrarë nga Medea. Episodi i 5 përbëhet prej dy skenave dhe një ndërhyrje të Korit që i ndan ato. Skena e parë përmban një bisedë mes pedagogu dhe Medeas dhe një monolog të protagonistet ku ajo përpiqet të përliq veprimet e saj hakmarrëse me fjalët. Duhet të guxoj, ta bëj këtë për të mos qenë e përqeshur duke i lënë armiqt të pandëshkuar. Brenda shpirtit të Medeas zhvillohet një luftë e ashpër dhe plot dhimbje midis etjes për hakmarrje dhe dashurisë për fëmijët. Vargje që përcillin këto vrullë ndjenjash të kundërta, dhëm përmes monologut, përbëjnë vargjet më të bukura të gjithë tragjedisë. Në skenën e dytë, një lajmëtar i tregon për vdekjen e Kreuzës dhe të Kreontit, por kjo vdekje nuk bën në fakt të lumtur asnjë. Në këngën e fundit, Kori thërret në ndim para arsit të fëmijëve, diellin dhe tokën, që sipas legjendës ishin gjyshërit e Medeas nga ana e nënës,
dhe këta me qëllimin që të parandalonin vrasjen e fëmijëve. Vrasja makabre nuk jepet në fakt drejt për drejt nga Euripidi, por e nënkuptuar. Ajo raportohet përmes fjalëve të korit si himni mitik i Inës, e cila u çmend dhe vdiq duke u hedhur në det së bashku me fëmijët. Kënga korale vjen si një thirrje ndaj problemeve të kohës dhe përcjell mesazhin se martesa është si një institucion. Kur ajo nuk funksionon siç duhet, kthehet në një sëmundje për shoqërinë. Baza e një shoqërie të shëndetshme është në fakt familja e shëndetshme. Eksodi. Eksodi përfshin skenën e fundit të aktit të 5, në cilin korifeja i rrëfen Jasonit veprimet e tmerrshme të Medeas. Jasoni qan plot dhimbje dhe nuk gjen ngushëllim për vdekjen e djemve. Kurse Medea largohet duke fluturuar drejt Athinës e hipur në një qere me dragojn me flak. Ajo e fajson Jasonin si shkaktar të çnderrimit të familjes që si pas saj është një faj tepër i rënd. Jasoni duhet ta shpaguante fajin e tij duke vuajtur për të rjetën i çnderuar, sepse ky ndëshkim gjithnjë si pas Medeas ishte edhe më i rënd se sa vetë vdekja e tij. Kori e mbyll tragjedin me vargjet. Lartë në Olimp, driton Zeusi shumë nga ngjarjet e gjithësis. Shpeshher hytë punët i bëjnë, jo si shpresojmë në bitë e vdekjes. Por cila është tema dhe konflikti? Me figurën e Medeas, Euripidi shpalosi një qëndrim thelbësisht psikologjik, që gërmon thellë brenda shpirtit human duke nxjerrë në pa problemet ekzistenciale, dobësitë dhe momentet reflektuese të lidhura me gjendjen e bashkohësve të Euripidit. Euripidi lidhet fort me realitetin duke marrë elemente nga jeta e përditshme dhe duke e paraqitur me tema aktuale si pozita e gruas në shoqërinë greke, shturja morale, mos respektimi ligjeve të shkruara të pashkruara, pozitat e familjes greke e tjerë. Në tragedin Medea, tema qëndrore është hakmarja, si ndjenjë që lind nga mos respektimi i ligjeve morale në martes, e cila shpije në shkatrim familjen që është bërthama shoqërisë. Vepra në fakt ndërtohet nga një konflikt i ndyfisht. Për herë të parë në historinë e tragjedisë greke, kemi të bëjmë me një vepër ku vend qëndror zë konflikti i brendshëm që ndot në shpirtin e një gruaje të tradhtuar dhe të braktisur nga shoqi, të dëbuar nga shtëpia dhe qyteti, të flakur në mes të katër rrugëve, së bashku me dy fëmijët e saj, shumë larg dhe pa mundësinë për të kthyer në atë. Kështu zhvillohet një betejë fuqishme midis arsyes dhe pasionit, pasigurisë dhe vendosmërisë. Sytë Medeas, tërsuar nga pasioni, e shpijen atë në rrugën e shkatërimit. Konflikti i ashtëm është ai midis Medeas dhe Jasonit e familjes së tij të re, nusës së tij dhe babait të saj mbretit Kreon. Vetë Medea është një personazh kompleks dhe një figurë e veçantë që të mbetet gjatë në mendje. Pavarësisht kompleksitetit të saj, nuk ka kontradita në qenësinë e saj si personazhi veprës, ajo që ndron besnike rrugës që ka zgjedhur, edhe pse kryen një krim që nuk mund të përligjet, që është i tmerrshëm dhe barbar. Megjithatë, autori e paraqet me dashuri dhe me dhëmshuri figurën e saj, ma dje në fund, ja kursen jetën. Medea ka një tipologji personazhi të veçantë. Ajo është ai tipi personazhi që bashkon veçori tipike të heronjve të Sofokliut, si dhe veçori tipike të heronjve më të shuar të poemave homerike. Në skenën e fundit të tragjedisë, Jasoni njete Medea karakterin e saj të egër. Më pas, baba i fëmijëve të vrarë shton një mallkime epitete që e karakterizojnë figurën e gruas krejt negative. Zhduku, kriminele, me duart e ngjyra me gjakun e fëmijëve, i thërret ai, kurse ajo i përgjigjet si një heroin homerike. Ska dhimbje më të madhe, se sa të vendosësh në vend, nderin e përlyer.
Ti nuk duhet të shndërroje shtratin tim, të jetoje një jetë të lumtur duke qeshur mbi mua. Medea është tipi personazhit që nuk dorëzohet. Ajo u shkon gjërave deri në fund. Ajo përfaqëson fatin tragjik si të vetmen zgjidhje të mundshme që i përshtatet natyrës së qenies së saj. Disa studiues thonë se Medea përfaqësohet heroikisht edhe pse ishte një grua e huaj dhe refuzuar nga shoqëria. Ajo, ashtu si Ajaksi i Sofokliut, ka frikë më shumë se çdo gjë tjetër që të bëhet qesharake në sy të armikut. Karakteri i saj dyfisht është një kombinim i dhunës brutale të Akilit dhe dinakërisë së ftohtë të Odises. Dhe çka është e rëndësishme, është se ajo është e ndërgjegjshme për të dyja këto anë të karakterit të saj kur deklaron: "Askush nuk duhet të më konsideroj të paaftë, as të dobët apo të sëmurë apo të çmendur. Tjetër është karakteri im, e dhunshme me armisht dhe e mirë me misht. Kështu sillen ata që kanë një jetë të lavdishme." Vetë filozofi Nietzsche në një nga veprat e tij na thotë: "Tragjedia nuk të mëson dorëzimin." Cilat janë disa nga idetë e veprës? Euripidi shpalos idetë e tij politike, shoqërore dhe morale, sigurisht nëpërmjet veprave të tij, dhe ai paraqet realitetin e kohës së tij, por me ngjyra të gjalla. Euripidi në fakt mban një qëndrim të dyfish ndaj demokracisë së Athinës. Në veprën Medea, ai glorifikon demokracinë si rendi i lirisë dhe barazisë. Kjo jepet për shembull nëpërmjet personazhit të Egjeut, mbretit të Athinës, i cili është i vetmi që strehon heroinën pasi atë e dëbojnë nga Korinti. Dhe kështu, jo drejt për drejt, autori paraqet dhe kontradiktat politike të asaj kohe midis Athinës dhe Korintit. Gjithashtu, përmes analizës psikologjike në veprën Medea, e paraqitur dhe me nota melankolike, autori na shpalos dëshirat e tij për një jetë më të mirë, të cilat burojnë nga qëndrimi i tij skeptik ndaj realitetit të kohës. Nëpërmjet zërit të kohës, të korit, ai me trishtim vëre se çdo gjë është e përmbysur: drejtësia, besa, ligjet morale, madje edhe lumej nuk rrjedhin më si më parë. Të gjitha këto simbolizojnë rënjen morale dhe dekompozimin e shoqërisë. Kori shpesh është transmetues, si që tham, i drejt për drejt i ideve të autorit. Me këshilla që jep Medeas, Kori na njeh me idet filozofike të Euripidit dhe simpatinë e tij për ata heronj që u largohen pasionave të vrullshme. Në kohën kur u shkrua vepra Medea, edhe pse paraqiste me vërtetësi realitetin e kohës, në fakt ajo nuk u kuptua dhe nuk u vlerësua sa duhet. Dhe ky ishte fati i shumë prej veprave të Euripidit, të cilat që shënojnë në fakt fundin e tragjedisë klasike greke.